Janë 3 elementë jashtëzakonisht të rëndësishëm që ju në mënyrë absolute duhet t'i mbani mend. Dhe mendoj që mbas kësaj video do t'i kujtoni dhe do t'i mbani mend duke i lidhur dhe me rëndësinë, duke kuptuar rëndësinë që ata kanë për shëndetin tonë. Për trurin, për të mbrojtur trurin nga plakja, nga harresa, për trupin, për mbrojtjen ndaj sëmundjeve kronike dhe për një jetë më të gjatë dhe me vitalitet dhe me energji, për një jetë më të shëndetshme. Nuk është aq e vështirë për t'i mbajtur mend, por është më e vështirë për t'i futur në rutinën tonë të përditshme, derisa të na bëhet një pjesë e rutinës. Më i rëndësishmi, mbreti do ta quaja në gjithë këtë listën e hapave, e gjërave që duhet të bëjmë për të qenë të shëndetshëm, është vaji i peshkut, omega 3. Nuk mund ta theksoj mjaftueshëm se sa i rëndësishëm ai është për shëndetin tonë. Mbron trurin ndaj inflamacionit, neuroinflamacionit që është pjesa e trurit. Studimet tregojnë që deri në 50% ofron mbrojtje ndaj Alzheimerit. Rrit vitet e jetës, pra jetëgjatësinë, është jashtëzakonisht i rëndësishëm. E dyta në listë është vitamina D. Shumë, por shumë e rëndësishme, është jashtëzakonisht e rëndësishme ta kemi në nivele optimale, të cilat janë 40 deri në 60 nanogram për mililitër. Kujdes sepse shumica janë poshtë 20-s, që është një mungesë e theksuar. E treta, jashtëzakonisht e rëndësishme dhe kjo, multivitamina. Kushdo që ju thotë që multivitamina është e kotë, që mund t'i marrësh nëpërmjet ushqimit, mos e dëgjo. Multivitamina është tashmë vendosur në evidencën shkencore që është jashtëzakonisht e rëndësishme për të ngadalësuar plakjen e trurit. Në veçantë është treguar që ngadalëson plakjen e trurit për një vit, individët patën një ngadalësim me 2 vite. Dhe një ngadalësim të plakjes episodike të trurit që ka të bëjë me kujtesën për njerëzit, për ngjarjet, me 4.9 vite. 4.9 vite, varësisht 5 vite për një vit, është thjesht një multivitamin. Mund të merrni nga një multivitamin më bazike për ata që nuk mund ta përballojnë, dhe ata që kanë mundësi ekonomike dhe mund ta përballojnë, mund të marrin një formulim që është më mbështetës dhe më i veçantë për shëndetin e tyre.